Të nderuar. Për dallim prej mbledhjeve të kaluara, salla të shtunën e 17 shkurtit ishte më festive. Me mbledhjen solemne të qeverisë nisi shënimi i 16 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Preardhja e Republikës është lufta shërimtare dhe lëvizjet shekullore të popullit ton për liri, tha kryeministri Albin Kurti. Republika e Kosovës, shteti ynë, feston sot përvjetorin e vet të 16. Si vjet shënojmë dy përvjetor të rëndësishëm, 26 vjetorin e epopesë së ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe 25 vjetorin e çlirimit ton nga okupimi i Serbisë. Përvjetorët e këtill ofrojnë raste të përshtatshme për reflektime retrospektive, që rëndom mund mos kemi kohë të bëjmë gjatë ditëve tjera të vitit. Kurti shtoi se Kosova është shtëpia e të gjithëve pa dallim. Mbi vullnetin politik të popullit të saj, Kosova është shtet i pavarur dhe sovran, demokratik dhe i pandash. Ashtu sikur se ditën kur u shpall 16 vite më parë, ashtu edhe sot, si dhe çdo ditë më tej, Republika e Kosovës ishte, është dhe do të jetë shtëpi e të gjithë qytetarëve saj pa dallim. Andaj sot ne festojmë, e urojmë, e përgëzojmë jo vetëm shqiptarët, por edhe komunitetet jo shumicë në Republikën tonë. Teksa përmendi viktimat e luftës në Kosovë, shefi ekzekutivit theksoi se për nder të tyre duhet të vazhdohet rruga për ndërtimin e shtetit. Kurti falenderoi edhe partnerën ndërkombëtar për siç tha rrugtimin e përbashkët për konsolidim të shtetit. Përkujtimi është i anasjellët, sepse ne me rinin dhe popullsin ton ecim përpara, por njëkohësisht duke përkujtuar veprimtarinë e atyre që ishin para nesh, ne ja përkujtojmë vetës në kujtesën tonë kolektive rrugën e kësaj vepre që duhet mirëmbajtur dhe rrugën që nuk duhet lëshuar asnjëherë. Lavdia e tyre është e përjetshme, e kujtimi ynë për ta është i pashlyeshëm. E nga sot e tutje, Kosova është krenare, e pavarur, sovrane. Kosova shpalli pavarësinë me 17 shkurt të vitit 2008. Sipas listës së publikuar nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, mbi 100 vende të botës e kanë njohur shtetësinë. Përgjatë këtyre viteve, Kosova është ndarësuar edhe në disa organizata ndërkombëtare, përfshirë ato financiare dhe sportive.